dua të ndaj dhe diçka teje sekrete, që unë nuk e kam darë kur më parë dhe me shumë pak persona dhe miq të zemrës, madje ju a kam thënë kur më ka ardhur ftesa nga ti që Aulona Musta është një ndër vajzat dhe gratë të atyre viteve që mua më kanë ndihmuar të dal nga kjo rruga e errët. Dhe unë këtë histori do e ndaj sot, sigurisht të falenderoj jashtëmase shumë. Unë kam qenë duke menduar, duke kaluar në përsfida të divorcit, kur mendoja në një kohë që baba i vajzës time ndodheshte në jashtë shtetit, në një situatë që nuk vinte dot. Dhe thoja me vete, unë nuk i përkas kësaj shtëpie, unë nuk jam rehat këtu, unë duhet të punoj, unë duhet të vazhdoj një shkollë, sepse shikoja nëpër Instagram që të gjithë vajzat që kishin studiuar me mua në gjimnaz, që mbase nuk kishin nota që unë kisha, kishin vazhduar një shkollë të lartë. Dhe ndjehesha kaq bosh, Aulon. Dhe më imën si sot në vitin 2017, ti ke hedhur një story që motivoje gratë të divorcuara, motivoje gratë që ishin drejt këtij vendimi. Dhe unë të kam shkruar, dhe nëse ti e hap telefonin, janë mesazhet e mia me ty, të kam shkruar që Aulona të lutem më ndihmo dhe jam në këtë situatë dhe nuk më lejojnë prindërit e ish bashkëshorti të punoj. Dhe të nesër me mua më ka ardhur shërbimi social i Tiranës në shtëpinë tonë në Laç, aty ku unë jetoja me vajzën dhe me familjet e ish bashkëshortit. Çka dua të them? Që ne me fuqinë e medias dhe me fuqinë e një postimi që ne bëjmë në Instagram, jo duke e përdorur vetëm kur neve dalim dhe hajmë një dark luksoza, apo kur ne nuk duhet të flasim për një realitet që nuk e shijoni, është i fotove. Duhet të flasim këtu për një realitet që realisht ne japim mesazhe të forta. Të falenderoj nga zemra. Dhe dua shumë që kushdo që na ndjek ta marr guximin, absolutisht ne nuk jemi këtu për të normalizuar divorcin. Ne jemi këtu për t'i thënë dhe për t'i dhënë fund martesave që nuk janë të tilla, nuk kanë qenë kur të tilla.